Mirë, jemi rikthyer sërish në program, me mua bashkohet gazetari Trashëgim Sokole. Trashëgim, mirëmbrëma dhe faleminderit që je drejt për drejt në ora e fundit. Mirëmbrëma, faleminderit juve. Trashëgim, doja që së bashku të shikoni fillimisht disa nga mediat online, doja ta filloja me ABC News, ka pasur sponsorizime të brëndshme, zhej, për dokumentarin e Rai 3, nuk mendoj se është goditje për Ramën. Analisti Artur Zhej, në një bashkëbisedim në emisionin Real Story, në ABC News, foli për dokumentarin e publikuar nga media italiane, Rai 3, ku flitej për marrëveshjen Shqipëri-Itali, për emigrantët dhe lidhjet e dyshuara mes krimit dhe pushtetit në nivelet më të larta. Zhej u shpreh se ka pasur sponsorizime të mbrëmshme, ndërsa ushtoi se nuk mendon se ky dokumentar është goditje për kryeministrin Edi Rama. Doja të ndalesha më tej tek javanews.al, autogoli gazetarit Rai 3 publikon përgjigjet e Agacit, pasi pretendoi se ai nuk ishte përgjigjur. Doja të vijoja më tej me lexo.al. Rai 3, emisioni skandaloz, Rama del për mediat, sekretari përgjithshëm Agaci, viktime një agresioni të pashembullt. Më tej, koha jon, faqen e parë, Rama, Rai 3, emisioni skandaloz, Ëngjëll Agaci është viktime një agresioni të pashembullt, reagon gazetari italian, avokati Berisha po lobon për të hequr arrestin, pazaret bëhen në Milano, janë hedhur shumë lekë, është ky kryartikulli i temës. Doja të ndalesha tek shqiptarja.com. Avokat Beqiri, Berisha po lobon për të hequr arrestin, pazaret bëhen në Milano, në dispozicion 1 miliard dollar i përfshirë edhe Meta. Noa.al, i riu godet me thik babe birë në Shkodër, është ky lajmi i orëve të fundit, dhe më tej Kosova Press, faqen e parë të saj hap, Borel e Lajçak nuk janë përgjigjur për mosbatimin e deklaratës. Ora 24, media e Maqedonisë së Veriut, produksionin ndërhyn edhe në fytyrën e Arbër Ajdarit. Trashëgimi ishin këto, disa nga titujt kryesor të medias online, nuk e di për ty çfarë lajmi ka zënë vëmendjen mbrëmjen e sotme. Në fakt, në qofë se shikojmë titujt kryesorë që edhe ju i cituat, dy janë, le temi, zhvillimit kryesore që, apo temat kryesore që kanë bizotruar mbulimi mediatik. Reagimet që kanë pasuar sot publikimet e Rai 3, televizionit italian në lidhje me Shqipërinë, kryesisht reagimet e kryeministrit, i cili ka pretenduar për një qëndrim jo shumë profesional dhe etik nga ana autorëve të dokumentarit të publikuar për Shqipërinë, një publikim i cili, siç është paralajmëruar edhe nga autorët e tij në Rai, do të vazhdojë edhe javën e ardhshme. Ka pasur disa reagime nga vetë gazetari që ka qenë në Tiranë, ka publikuar disa prej përgjigjeve që i ka dhënë sekretari përgjithshëm i kryeministrisë, të cilat fillimisht u pretenduar që nuk ishin dorëzuar si përgjigje për pyetjet që ai kishte bërë. Dhe më pas zhvillimi tjetër ka të bëjë me hetimet që po zhvillon prokuria e posaçme për ish presidentin Ilir Meta në lidhje me tre çështje që kanë bënë kryesisht me hetimin pasuror. Reagimet që po vazhdojnë si pasojë e inercisë që krijoi qendrimi i zotit Meta me ato sulmet e javës për Spakun dhe për kryeprokurorin e Ja Trashëgim. Po të shohim për shembull median e shkruar, gazeta Tema faqen e parë të saj hap me Edi Rama e vërteta e akuzave italiane dhe gazeta Fjala, Meta nuk ndalet, Dumani dhe ndërkombëtarët janë të kapur. Pra, siç e the ti, në vëmendje është sërish Ilir Meta, akuzat e tij kundër Spak, gjithashtu hetimet nga ana e prokurorisë posaçme. Nuk e di, hetimet kryen për dosjen Çes Dia apo ka edhe dosjet të tjera të cilat rëndojnë mbi Ilir Meta? Në fakt janë tre çështje penale që Spaku i ka filluar veç e veç që për vitit 2019 dhe në vazhdim, dhe të cilat tani më janë bashkuar në një hetim të vetëm, për shkak se subjektet e këtyre procedimeve janë zonja Kryemadhi dhe zoti Meta. Vetë fjalë për aferën Çes Dia, një dosje e hetuar dhe më përpara nga Prokuria e Tiranës, e trajtuar dhe nga krimet e rënda, në disa episode, episodi sa i parë me të akuzuarin
Kastrioti Ismaila është dërguar në gjyq dhe ai është dënuar për pjesën e veprimeve që është gjetur fajtor. Dhe pastaj kemi edhe dy çështjet e tjera, çështja që ka të bëjë me pagesat e kryera nga Partia e Lirisë sot apo ISLSI-ja për lobimet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe një çështje tjetër që është hapur si rrjedhoje e këtyre dy të parave dhe publikimeve mediatike që janë bërë, që ka të bëjë me disa ndërhyrje, disa transferta financiare, pra ndërhyrje shëndetësore, e kam fjalën, dhe trajtime shëndetësore që ka bërë antarët e familjes Zotit Meta dhe Kryemadhi jashtë vendit, dhe pagesat financiare që janë kryer për këto ndërhyrje, ku me sa duket SPAK-u është në fazën që kam bledur informacion për këto, i ka zbardhur pra të gjitha këto veprime dhe kam bledur informacion edhe nga jashtë vendit për këto raste dhe i ka administruar në dosjet e veta. Për shembull, së fundmi nga prokuroria e posaçme është thirrur edhe Ralf Gjoni, të paktën siç tha ai për lobimin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në mos gaboj. Po, Zoti Gjoni është një nga dëshmitarët e fundit që është thirrur nga SPAK-u dhe në fakt thirrja e tij përkon mbas atyre sulmeve apo deklaratave që Zoti Meta bëri ndaj kreut të SPAK-ut Altin Dumani. Para ti dëshmitari radhës ka qenë vjerra e Zotit Meta, po, nëna e zonjës Kryemadhi. Kemi pasur gjatë muajve të kaluar, kemi pasur dhe vetë Zotin Meta që është thirrur në fund vitin e kaluar. Zonja Kryemadhi është thirrur disa herë, sepse le të themi ka bërë dhe një betejë gjyqësore me SPAK-un për telefonin që i është sekuestruar gjatë kontrollit që është bërë në banesën e nënës së saj. Një betejë gjyqësore që e ka humbur me SPAK-un sepse gjykata ka refuzuar që t'ia kthej telefonin, duke konsideruar si një provë të vlefshme për SPAK-un. Por ajo që do të thosha unë është që normalisht reagimet e Zotit Meta dhe ato sulme që ai adresoi ndaj kreut të SPAK-ut dhe ndaj prokurisë posaçme, është e pritshme që do të prodhonin këto lloj reagimesh dhe besoj se do të prodhonin edhe një afër në vazhdim, sepse sipas informacioneve që kam, Prokuria e posaçme është duke përmbyllur hetimin për këto tre çështje dhe pritet që shumë shpejt të ketë një vendimarrje. Pra ajo që po them është që gjatë këtyre muajve një vendimarrje për çfarë trashëgim? Mund të ketë një masë aresti? Po do të ketë një vendimarrje sa i përket përgjegjësisë penale që ka secili prej personave të përfshirë. Nga informacionet që kemi për shkakun deri aktualisht, SPAK-u të pak dhe nuk ka një konfirmim zyrtar që ta ketë shënuar emrin e Zotit Meta në regjistrin e veprave penale, por në qoftë se shikon reagimet e Zotit Meta, kupton që nervozizmi i tij dhe agresiviteti i tij lidhet pikërisht me faktin se ai është objekti kryesor i hetimeve të SPAK-ut. Dhe duke qëndruar te ky agresion i Zotit Meta kundrejt kreut të SPAK, a vin këto sulme ndoshta në një farë mënyre për të trëmbur edhe dëshmimtarët? Po shikoni, zoti Meta, si duket, i ka vendosur që ti konsumoj të gjitha këto forma dhe këto mjete, sepse në qofë se shikojmë artikulimet e ti të përsëritura javën e kaluar, të cilat në fakt nuk janë të përsëritura, sepse filluan dhe pastaj pata një kulm, dhe me sa duket ditët e fundit, pastaj pati kurba e sulmeve i ishte në rënje, sepse arriti duke ju adresuar kërprokurorit SPAK-ut me fjallën Zoti Dumani, nga kushuriri i vrasësit me pagesë që e konsiderojnë nga fillimi i javës. Por, normalisht, Zoti Meta në artikulimet e veta nuk ka sulmuar vetëm prokuror, ka thënë që njerës si po përdoren, është përfolur për disa përjashtime nga Partia e Lirisë, është përfolur për disa kontrole që janë bërë atje, dhe për qëndrime jo të duhura që si pas Zotit Meta kanë mbajtur disa persona aty, duke lënë selin pa roje, duke pretenduar që aty janë bërë veprime, duke vendosur kamera apo përgjus. Por, unë besoj se Zoti Meta ka qenë shumë i qartë dhe e ka synuar edhe këtë gjë. Ndoshta për të trëmbur dëshmimtarët. Jo për të trëmbur dhe për të kanosur direkt, por për t'ju dhënë një mesazh. Për t'ju dhënë një mesazh që të kenë një ripozicionim tjetër në raport me prokurorin. Por, unë them dhe unë mendoj, pak në informacionet që kam, janë të tilla që SPAK-u ka përfunduar punë me pyetjen e dëshmitarëve dhe dëshmitë kryesore për këtë çështje i ka në dosje sot që flasim.
Po ashtu në dosje ka edhe përgjigje të ardhura prej letër porosive që ka dërguar jashtë vendit në shtetet ku janë kryer këto transferta dhe këto pagesa që janë bërë. Dhe le të themi që mbi 95% e përmbajtjes që ka SPAK në këto tre dosje tani është administruar në fashikull. Dhe sipas informacioneve që un kam, diçka të fundit trashëgim se jemi në limitet e kohës. Pikërisht, hetimi është në fazën përmbyllëse ku prokurorët janë duke bërë konkluzionin e provave që kanë mbledhur dhe kanë administruar sa i përket tre doseve që janë duke u hetuar për zotin Meta dhe zotin Kryemadh. Trashëgim Sokolaj, të falenderoj që ishe këtë mbrëmje me mua në ora e fundit.